Presidenti Barack Obama u rikthye në Shtetet e Bashkuara pasi samiti i G20-s në Shën Petersburg dështoi të prodhonte një marrëveshje për ndërhyrje ushtarake kundër Sirisë. Shefi i shtëpisë së bardhë pret një javë vështirë pasi do të përpiqet të bindë Kongresin të autorizojë veprimet ushtarake në kundërpërgjigje të përdorimit të armëve kimike nga regjimi i presidentit Bashar al-Assad. Ai do të kërkojë edhe mbështetjen publike në një fjalim që do të mbajë në Shtëpinë e Bardhë përpara popullit amerikan ditën e martë. Gjatë samitit, Rusia përsëriti qëndrimin kundër sulmit që do të destabilizonte rajonin. Edhe takimi 20 minutësh i zhvilluar mes presidentit Putin dhe atij Obama nuk arriti asgjë konkrete. Putin tha në një konferencë për shtyp se në rast të një sulmi ndaj Damaskut, Moska do të jetë gati të dërgojë ndihmë në mbrojtje të Sirisë. Ne po e ndihmojmë Sirin, po dërgojmë armë, bashkëpunojmë në fushën ekonomike dhe presim të zgjerojmë bashkëpunimin në sektorin humanitar, që përfshin dërgimin e ndihmave dhe mbështetjen për civilët, tha Putin. Ndërsa shtëpia e bardhë në përfundim të samitit nxori një deklaratë mbështetur nga presidenti dhe 10 udhëheqës të tjerë botror, ku thuhej se mbështeteshin përpjekjet e ndërmarra nga SBA për zbatimin e normave ndërkombëtare të ndalimit të armëve kimike dhe bëhej thirrje për një përgjigje më të ashpër kundër presidentit Assad. Deklarata u mbështet nga udhëheqësit e Australisë, Britanisë, Kanadas, Francës, Italisë, Japonisë, Koresë së Jugut, Arabisë Saudite, Spanjës dhe Turqisë. Presidenti Obama pati një takim edhe me presidentin francez François Hollande. Ai vlerësoi mbështetjen e fortë të Francës për sulmin kundër Sirisë. Hollande tha se një koalicion më i gjerë nevojitet për veprime kundër Sirisë dhe se mungesa e një përgjigjeje do të mbarte rrezikun e një tjetër sulmi të ngjashëm. Ndërkaq shefi i diplomacisë amerikane John Kerry do të kërkojë mbështetjen ndërkombëtare për ndërhyrje ushtarake gjatë një udhëtimi 4 ditor në Europë. Ai do të takohet me ministrat e jashtëm të BE-s në Lituani përpara udhëtimit në Paris për t'u takuar me përfaqësues të Ligës Arabe dhe më pas në Londër ku do të takojë sekretarin e jashtëm William Hague.